Mirëmëngjes, miq të rubrikës Trokitje, dhe ditën e sotme vazhdojmë të qëndrojmë në Shëngjergjin e bukur. Në fakt e meriton Shëngjergji të vizitohet shpesh, jo vetëm për bukuritë e natyrës që ka, një rrugë e cila sigurisht të qetëson, një natyrë e cila është për t'u admiruar, po dhe për shkak të bizneseve të shumta, të cilat çdo ditë e më shumë po hapen. Është vërtet kënaqësi, faleminderit do të kemi sot pjesë të rubrikës Trokitje. Faleminderit. Fillimisht për gjithë ato që na ndjekin, unë të prezantova vetëm me emër, por dhe një emër kemi dëshirë ta dim. Moshë, Fatmir Moshë. Fatmir, unë po të drejtohem me emër për shkak edhe të moshës. Është vërtet kënaqësi të ndodhesh në një ambient kaq të bukur, por nga ana tjetër të investosh në një biznes është një kapitull tjetër. Është një faqe e cila duhet lexohet me vëmendje. Bëm një prezantim të shkurtër të asaj çfarë ti merresh. Ne ndodhemi këtu në restorantin tënd. Për sa kohë ke? Po, është bën 4 muaj që kam hap. 4 muaj, ka qenë ekzistues si restorant apo është një biznes i tjetër? Jo, ka qenë që dhe unë e kam bler këtë, e kam restauruar dediku. Unë doja të ndalesha pak tek kjo, jo pa arsye. Në fakt, Fatmir, sepse të nisësh një biznes nga e para është diçka që ka firmën tënde prej fillimit dhe njerëzit e dinë që është restoranti Fatmirit, ka këtë shërbim, këtë ushqim dhe shkojnë. Por ndonjëherë të blesh një biznes kërkohet më shumë mund. Kërkohet më shumë riinvestim. Do investosh nga e para, do krijosh një emër të ri në treg dhe Shëngjergji nuk kurse është i varfër në restoranta, duhet të thonë edhe kjo ka pafund, është investuar shumë. Ndaj flasim pak për këtë, si mendon? Po të është e vështirë të nisësh dhe të mbash në këmbë një biznes vetëm se ka ekzistuar? Fillimi është shumë i vështirë, është maksimumi i vështirë fillimi. Ose me rëndin e kohës e merë dorën, e kaptoj njerëzit që ke punësu me kamariera, guzhina, e kaptoj. Edhe, fillim po fillim është vërtet e vështirë, shumë vështirë. Qa e vështirëson më shumë, sepse një biznes mbahet nga shumë gjëra? Që vështirëson? Fillimisht e stafi është pika kërësorë, sepse ato janë përballen direkt me njerëzit. Për drejtë, që përfshin kamarierët, banakjerët, pjesën e shërbimit. Mënyrën se si shërbehet, shumë gjëra tjera. Ato janë në rregull, janë okay, apo bëj çfarë do që sepse nuk është puna që vjen vetëm një klientel nga Shqipëria, po vjen një klientel e përzgjedhur edhe nga Evropa. Dhe përderisa ato kanë më shumë kushte, kërkojnë më shumë rregull ndoshta, kërkojnë një shërbim më elegant. Më elegant, apo domethënë, edhe fjalë pasardhje do të jetë, ne kemi primare pasardhje, po ato edhe duhet super fare pastaj. A ndodh shpesh që vjen për kontrolle për higjienën, për pjesën e kuzhinës, është patjetër që vjen hapa ujë ato. Sepse është zonë turistike në fakt. Është zonë turistike. Pra pikërisht kjo është ajo që dua të pyes edhe unë. Sa e vështirë është të mbash një biznes të këtij lloji në një vend turistik, nga 1 tek 10, në rast se do kishim një shkallë vlerësimi. Ti më përmendë stafin e punës, vështirësitë, por po që fillojnë që gjitha ato sepse çdo gjë do merren nga ato ana, flas top pije këto, jo se ato tjetra janë gjithçka bio. Gjithçka është bio, është diçka që ju e bëni vetë, qoftë perimet, qoftë mishin apo deri te rakia, që është tradicionale për zonën. Rakia vera, edhe pjesa e verës që bën po vetë. Pastaj ato tjetra rruga çiklar, apo do mosh ato pije këto gjëra që ti mbash poshtë. Kjo do futeshe në çmim në rastin për shkakun mos do zbrisni deri në Tiranë për të marrë një pije alkolike apo pa marrë parasysh pije të tjera të gazuara apo jo. Do futeshe në rritje çmimi? Jo, normal. Si luhet me çmimet? Jo, çmimet janë pothuajse të si më qen karton, apo nuk deri tash. Nuk është zonë turistike për nga çmimet. Ndaj, kjo është një tjetër pjesë e rëndësishme se një person që thotë ne do shkojmë, po duhet të mendojmë mirë para se të ikim poshtë benzinës për makinën ose biletës e autobusit apo fugonit, duhet të mendojmë që çmimet janë më të shtrenjta. A do e thyejm këtë mit ne? Nuk është e vërtetë? Jo, këto që thyejm mitin, çmimet janë super lira, apo? Çdo gjë bio edhe janë lira, biznesi habiten. Në herë kur është faturën, thotë si ka mundësi edhe kaq lira, apo? Edhe to janë gjitha fshatet, apo? Që gjitha këto fjalë ushqimet bazike që janë to, janë të fshatet dhe duke qenë se këto janë dalin lirë nga prodhimet dhe dalin çmimi lirë për këtë konsumatorin. Për konsumatorin. Po. Kjo është një tjetër temë që mua më pëlqen pafund ta diskutoj. Dhe më mirë se kështu nuk ka, mirë, sepse sigurisht e jesh në mënyrë direkte të flasësh me një person që ka investon dhe jam e sigurt që do investosh akoma më shumë në vitet që do vinë, do flasim dhe për këtë. Dalim pak tek pjesa e fshatit. Zakonisht janë fshatarët e zonës në cilët sjellin produktet e tyre bio. Po. Në pjesën që ne ato pjesë morëm ne me makinat ke shtëpia aty ne.
Po, dhe shesin me shme motorira. Po, normal që shesin motorira, sepse nuk kanë më pjesë në rrugë, se nga këtu do shkojnë Tiran, do shesin atje, nësa këtu e kanë farë tjetë. Në shumë makinë në shtëpia, jo merë domata në vezë. E merë domata, ah, mana, e domata e shën gjerë, gjithë mos mosua, i patatja, veza, të gjitha. E të shë koha, po, e të shë është koha e domatës. Është koha e domatës. Edhe është legjo, është vërtet mirë. Është vërtet mirë. Djathi është për të prapa, so. Ja ku e kemi djathin, ja ku e kemi edhe lallën, që është vërtet shumë e shishme. Jam faktikisht të zonës, to. Shëngjergji faktikisht, cilat gatime do i kishte më tradicionale, nëse unë do vija dhe do përosisja për shumë diçka në restorant, do qëndrim tek mishi, tek lalla, tek rakia, tek djathi bake, bagjot. Shë djathin në marqe është i zonës. është i zonës. Apo, mishi është, është po i zonës, e kapto? Edhe ne si të ditë kemi mishin me saq, e kapto? To mishin me furrat e dronit, që vërtet ato janë perfekt. Mishin hell patjetër që po. Edhe mish me kështu bidon me qumësh. Bot me qumësh me gjalve ajo bot. Ja, janë tradita, pra janë gjëra që ne ndoshta nuk i kemi. Këtu janë vetëm gjëra fshatit, nuk ka lidhje fare me pjesën poshtë, apo që me ato tjera. Janë që të gjitha gjërat bie fshatit. Po të gjitha këto domethënë janë në restorant. Prandaj në rastin se ne do zgjidhnim një vend të bukur, të rrethuar nga malet, ku do hanim dhe ushqim bio, Shëngjergji është zgjidhja ideale. Në kohë më kam parë se gjatë gjithë kohës nuk di si të quaj rezervuare, faktikisht është me ujë lumi dhe jam pershit që vazhdimisht notojnë në ujin e lumit. Është ideja jote për të krijuar të tilla, nuk e di pse kam përshtypjen. Unë ndala makinën e televizionit momentin e parë, fatmir që pash pikërisht të dy rezervuare të vegjël natyror të cilët ti i ke krijuar apo jo. Kanë qenë gropa më përpara të mbyllura, të zhëmtuara. Gropa shëmtuar kanë qenë ato, pastaj për të bërë investimin, jo për ndërhyrje që as ke gjelbrime, këto vetëm thjesht për ta bërë më të ketë më shumë gjelbrim, më shumë barë, e kupto, disa pemë më tepër. Do bëhet edhe një dy kështu pedana për të hudhur atje kjo pjesa, sepse ajo është më e thellë pjesa poshtë, liçenit poshtë. Po. Dhe kjo më shumë e kam këtë tu për fëmijët. Për fëmijët më shumë. Këtë pjesën këtu lart, kjo është një pjesë lumit të rezan, ujit i lumit të rezan. Mrekulli. Mrekulli. Sa peshit ka bëllë më shumë për punë e fëmijëve, se vinë fëmijët. Po, nga që vinë edhe luajnë. E ullë në ushqim në gjogë. E drejt. E drejt, është vërtet, është mrekulli. Është të knaqen sy, të shikosh. Ndërkohë që është magjia e natyrës, them unë, është fati i mirë dhe kur kombinohet një investim i mirë me një natyrë të bukur është sukses, pa diskutim. Duke u përqendruar pak tek lokali, profesioni jot është të jesh vetëm biznesmen në kuptimin e asaj të menaxhosh një restorant apo ka diçka më shumë fat mirë? Faktikisht puni imi nuk është kjo, po puni imi është unë prodhoj këto aksesorët e tyne mobiljeve, të karrikeve, tavolinave, edhe këtë e kam bërë po vetë. I ke bërë vetë? Po vetë e kam bërë këtë. Po. Ke puni imi, pastaj ato gjatë kohës blev edhe këtë. Që e kam rregulluar vetë. Po kjo është puna ime bazike, është puna e dronit. Unë dhe thuaj, a do e quaj arti i drunit, sepse të punosh drunin është një gjë. Por me gjithë shka pra në rasin se në shikojmë, këtë restorant, është dora jota? Po, pjesë e drunit, po. Pjesë e drurit është i gjithë, dora jota është për mirë. Po, që është drurit, është gjithë pjesë imi, sepse unë edhe babi ka qenë qënë kohët për para, ka qenë morë me drunin, fjellë e keni si kulturë familjarë. E keni si familje, të tre shëguar. Edhe kuzhinin, babi ka qenë kuzhinjer që në atë kohë. E kemi dhe artë fjellë kuzhinin, kemi si punë dytë, se thajnë e Pra gjithsesi më jepet ajo ideja që nuk je thjesht i dy punësuar, je shumë punësuar. A ka ndonjë term në gjuhën shqipe që do e përfshinte një person që bën më shumë se 2-3 punë? Ti ai rast më dukesh? Nuk e di, po sinqerisht që lodhem ato. Unë prit. E ngjem rit ngjem 5 mjesit. Aha. Edhe pse më ndonjë dalas kur mbyllë lokale atëherë. Aha. Do të thënë ja gjithkohës aktiv. Gjatë gjithkohës. Për ditë shton diell ton, shin diell, jam gjatë gjithkohës punë. Edhe aja vlen, do më thonë, në fund të ditës, a ji shpërblyer për shkak të fitimit dhe asaj çfarë ti fiton ekonomikisht? Të kishë dukulos shumë edhe ndarke ngel diçka. Herë shumë, herë pak, po që të vërtet që ngel, nuk është se... Ato, që... Të mbete, sepse unë më ndoj që në këto shenë këto moment jetë në fazën e investimit, Fatmir. Unë jam fillimi. Ja, koma në... sepse vetëm 4 muaj ke që e ke marrë. 4 muaj kam që marrë, edhe do vazhdoj të investoj, si stash pjesën poshtë dhe komplet të gjelbër, ati të bëjt në shumë për ato që vinë që kanë rëllota, pjesën poshtë. Këtu lartë, anë është lakale të bëjt dhe një dy shpia droni, tre shpia droni. Tre shpia drure. Po, që t'jene dhe ato për... Sepse ka njëri se vinë turista, që duhet të rinë darë. Që duhet dhe si ti bujtina është të vogla, ti bujtina fix. U që zbonë, do gjo do ka në vetë, nëmëse bojnë për i dite. E kuptoj. Qëse si unë them, pra që është ajo faza që je duke dhëm për momentin që të shosh gjithçka është dru këtu. Natyra është shumë alpine.
Është e bukur vërtet natyra, na ka falë Zoti. Apo edhe pjesa lart është vërtet e bukur, pjesa që do që do që dikni lart është vërtet e bukur. Ne sot të pun kemi, edhe kemi rrushë Gjergjit. Edhe qendra, edhe qendra e fshatit është vërtet e bukur, super e bukur e qendra. Fjallë e bukur, duke qenë du nuk ato në, sepse qenët ka shumë shumë drejt, bukra, po drejt. Është e pjesë që është e pasër, është gjëgjohën venin e vetë, a këpto? Fatmir, ti vetë jeton me familje në Shëngjergj? Po, të jetë. Cilat janë vëshërësit dhe të bukura dhe të jetuarit në fshatë? Përveç shkollimit, pikërisht, të thuash pak disa problematike, ose dhe pjesën e... Përveç shkollimit apo pjesa tjetër, pse normal që edhe largësia ato për përveç shërbimeve të tjera, sepse vjen dhe dimri, janë ditët e ftohta, fëmijët duhet të shkojnë në shkollë. Dhe këto është pjesa, vetëm pjesa e shkollimit edhe pjesa e largësisë. Sepse njerëzit e shohin çik do shkojmë Tiranë dhe mendojnë sepse aty zullen gjithë hallat, ndërkohë që aty fillojnë hallat apo këto. Drejt. Shigjë çdo kush që punon, që është i punës, çdo kush e nxjerr funditës, atë diku me bujësi, diku me drejtori. Çdo gjë që është këtu që bëhet bio, shitet, a kupton? Kështu që njerëzit nëse këtu ka njerëz që punojnë vërtet, që në fund ditës ja dalin, nuk është se nuk ja dalin. Mirë, kjo fatë mirë që po thëmë atyre një gjë shumë e bukur për të dëgjuar. Është rasti tipik i një vendi që ka një boom ekonomik për momentin. Është vërtet boom, sepse edhe ai fshatar i thjesht që punon tokën e din që ja shet një produkt, e din që i blehet më një herë. Pra çdo gjë domethënë bëhet për një qëllim, edhe ka atë fitimin në fund të ditës. Pra, po më thuat, më thënë, nga jo çfarë po dëgjoj, dhe sigurisht nga ashtë informacion sa kam para se të vija këtu, krijohet ajo ideja që nuk po flasim për një fshat që vuan në një nivel të dobët ekonomik. Sigurisht që ka dhe nga ato familje, por pjesa më e madhe janë një pjesë e familjeve shqiptare që mundohen të menaxhojnë ekonominë e tyre familjare në format të ndryshme. Këtë janë benefitet që t'jep fshati dashur pa dashur, o të pasurit një tokë, të punuarit një tokë. Po ka dhe to, është ka pjesët bimet medicinale që mbledhen këto. Bimet medicinale. Që mbledhen që janë pa fund në lojnë e vete, këpër, që në mujnë marës e dhej në mujnë në ndorë. Që ka dhe përse, edhe për në përthejmë që ato njësë që vërtet punojnë, që kanë djenë e punës, edhe këtu jetojnë mirë. Edhe këtu jetojnë mirë. Zato që punojnë mund të qesh edhe në Amerikë dhe prapë. Edhe prapë kthehen pa punë, e drejtë. Është një koncept shumë i saktë në fakt ai çfarë po thuan. Për të kthyer sërish tek ty Fatmir dhe tek biznesi. Është fitim prurës një biznes apo një restoran në Shëngjergj? Të bëra një pyetje që sigurisht e ka përgjigjen brenda, por do ta thuash ti. Të zakonisht janë biznese kështu familjare, apo? Familjare. Kryesisht vin familje. Ëh, sepse jo, biznes familjar do thonë që punësohet familje, në fjalë. Nuk është se mund të thuash që kam lokale dhe të utenë familjarë, për nësot nusja, fmit, pjesë e bujësisi në kemi në shpia, shqitet në gjithë shka këtu. Shqitet këtu. Edhe pjesë e blektorisë shqitet po këtu. Bëllmete shqitet po këtu. Këtu janë bizneset familjarë, po që njemi mirë, vërtet njemi mirë. Po këtu janë të mirat e një biznesi familjarë në thelba, po jo? Po. Këto janë të mirat e të pasurit një biznes familjar. Sepse gjithë familja angazhohet në kohë që gjithë përvendaria që ti punon në shtëpi apo në baçën tënde, vjen dhe prapë shtet këtu. Po gjithçka këto që pra gjithçka këto që dhallë që kemi përpara, edhe kjo është morgë e shtëpia. Edhe kjo është marrë, edhe djathi dhe të gjitha tek shtëpia. Mirë, më the edhe pak më përpara në fakt që tenton të zjerohesh. Në rastin se bëjmë një ecje të lirë në vendin, në restorantin tonë, sigurisht që ajo është diçka që shikohet me sy të lirë. Por arrin ai fitimi mujor që ti ke Fatmir, që të mbulojë dhe shpenzimet që ti bën. Po duke, apo tani janë fazën që duhet pas se kam të punoj drurit që thash, që merrem me këto aksesorët, 5 lekë aty dhe pak këtu. Edhe pak do shumë e me bankën që të do që të dal që dal fondit sepse nuk mund të vësosh gjithçka me lekë xhepi sepse ai nuk bëhet e gjitha. Gjithmonë duhet të jetosh në një bankë apo po patjetër. Sepse përndryshe është e vështirë, ëh? Shumë vështirë, po. Është e vështirë. Ti je dhe familjar nga ana tjetër, je babai dy fëmijëve, të cilët sigurisht kërkojnë që të rriten, të ushqejnë, po besoj që kjo nuk do ishte pjesa e vështirë për familjen tënde. Jo, ditës jo. Deri tani. Uroj që të jetë gjithmonë mirë. Faleminderit. Pra, unë shpresoj shumë, Fatmir, që në rastin se vi sërish në këtë anë dhe të jesh i sigurt që Shëngjergji është një atraksion që do vi patjetër, po kam dëshirë me kamera, dhe të shoh që ëndrat e tua dhe dëshirat e tua për të arritur akoma më shumë si biznes ti e bën realitet. Mos ke mbyll këtu më vetëm ëndra. Jo, ndjos, çose që jo. Besoj për një herë kohë, për sa muaj do të mendon ta bësh këtë. Ke pjesa poshtë? Nuk ose do më duhen shumë lek, sepse vetëm thjesht edhe barë, nuk ose do ketë në jekë shumë. Ato do shtoj ca pëjmë që do t'i blej ato. Edhe kjo më rrë, sigur që më rrë, mujnë majnë kjo më rrë. Për që tjetë gati për verën që vje. Mujnë majnë, për sigurisht që ju tani në duke ju përgatyru pak dhe për vjeshtë, në? Po pishëm, jemi në shtator, kështu që po shtator këtu sezon shihet bëhet freskë, edhe aty nuk mundesh mendet që mund të hash drekë ose të rriçë.
Mundesh të qëndrosh këtu. Mund të qëndrosh këtu ose pastaj do vi pjesa pjesa më pas. Prandaj, sepse ato mënyrë do bëj një xhak në mes, kështu me vjetër. Xhakun me drue keni kështu ju tradicional. Jo, do bëj kur, do ta bëj në mes lokalit, apo jo kështu në veçumë, që të kenë mjaft njerëz për ta shijuar, jo vetëm njerëz që mund të rinë në një cerë aty. Me sa punëtor menaxhon për momentin vetëm? Po ti shkam nuse. Auto. Që merret me kuzhinën. Me kuzhinën, çunin. Vetë normal që jam. Pra është e tham, biznes. E kemi një 30 punësum, fjalë ditë javë. Sigurisht, janë të gjithë të paguar me sigurime, me të gjitha. Po. Edhe në sa ditë dile, pastaj shtojmë, morëm punëtor kështu, fjalë ditor. Se fundjava gjithmonë është pak më. Fundjava shumë rrakume, ditë dielli është super rrakume. Edhe morëm njerëz, ato çumon që janë student, thotë që ato. Që dini gjuhën anglisht këto ato gjuhën anglisht është janë të huaj sigurisht është primare është, duhet patjetër. Mi ajo puna e turistëve juve fatikisht ju ngren shumë, ë? Jo, ka shumë turistë vërtet. Ka shumë turistë, ajo kanë përshtypjen se sado një banor prej nesh, një shqiptar që do vinte dhe shikonte pak ato menun dhe ato çmimet. Do merrte, do vinte deri këtu ndoshta edhe për të porositur një pizzë. Dhe sa këtu nuk do e bonte një huaj që do thonte unë dua specialitetin e zonës apo jo. Ndikon ajo, fuqia blerë, unë gjithmonë jam tek ajo që një klient që ka një buxhet të mirë dhe një xhep të mbushur është fat edhe për restorante. Po patjetër, patjetër që po. Unë them edhe fat mos, sepse kanë duhet të jenë kjo i vara afër apo. Dhe pa ne ka dhe shumë turistë, më shumë se sa. Ka më shumë turista, kjo pra është vetëm. Vin këtu i vara, vin këtu për drekë, pin kafe. Kjo është, pra është edhe natyra, domethënë, të lidh me suksesin e punës. Ndërkohë në dimër, do kishim një rritje të punës apo një rënje? Jo, në dimër mbi, sepse për efekt rrugës. Po. Sepse në qafë lart ku krearti. Gjithsesi nuk kurzon që bien shumë bardhë. Jo, po jo, to bi shumë rradhë ose fare. Pikërisht, ndaj. Po flas për qafën, ti do vish nga qafa, apo aty në qafë prisa, do bini herë borë dhe krijohet akull dhe kështu. Po. Po ndimin ka, po jo, vera është është komplet, pse pranvera vjeshta është mirë. Sa ndihmë pse bi pak, po jo se mëllën fare, për e nxjerrët veten, si i thonë. Po. Fundit se nxjerr prapë veten, edhe ndihmë. Prapë, domethënë është një biznes i themi ne që në rastin se ka të tendencën të marri përsipër, të marri përmbar, ka përcjedhur diçka për familjen. Dhe qen e till brenda familjes nuk ka si të jetë ndryshe, zonën e keni, dëshirën për punë e keni, vetëm ju prifte mbar afat mirë. Faleminderit shumë. Ju rrofshi. Faleminderit. Për mua është vërtet kënaqësi që të kem darë këtu bisedë me ty dhe më beso që intervista të tilla janë pikërisht ato lloj bisedash që unë nuk kam dëshirë të quaj intervista, po thuaj se asnjëherë, sepse trokitja vjen në gjuhën më të thjeshtë, në gjuhën e popullit. Ne flasim në fund të fundit me të gjitha llojet e kategorive. Faleminderit nga zemra. Po, faleminderit jo, shumë faleminderit. Ndërkohë tani, vetëm gjithë atyre që kanë qëndruar me ne deri në këtë moment, sepse ka ardhur koha që të kemi pak edhe këtë llallën dhe të shohim pak djathtin e bashkës në bashk. Mishti rubrikës trokitje, ne kemi qëndruar sot së bashku me Fatmirin, e cili menaxhon një restorant goxha të bukur. Të gjitha këto punime të drurit që shikoni janë punuara nga duart e tij, ndaj unë quaj arti i drurit. Ndërkohë nga shëngjergji i bukur bashkë do shikohemi ditët e tjera novi. Mirupafshim.